Pas denoncimeve të shumëtan nga qytetarët të cilët i ja adon të mirën qytetit dhe pas ndjekjes e situatës, si dëmos në dy javët e fundit, Komuna e Gosivarit vendosi i bëj publike tentativet e vandalistëve të cilët për motive politike dëmtojnë rrugët e qytetit. Komuna e Gosivarit informoj sos se tashmë kanë juftuar policin, organe tjera kompetente vendore dhe faktorin dërkomtar në vend, se në rrugën 101, rrugën e dibres dhe rrugën para objektit komunal, në vazhdimësi vërën dëmtimet asfaltit rritë të cilat me siguri ja janë shkaktuar nga faktori njeri me shfrydzim të makineri së rëndë. Komuna e Gosivarit paralemroj se do të inicojnë ngritin e kalzimit penal kunder kryerësit të panjohur dhe kërkon nga organet e rendit dhe drejtësis që të zbulojnë a fatë sa më të shkurëtër autorin e këti akti vandalë. Duke qenë se oponentët politik të kryetarit aktual të komunës o Gosivari Trufi Osmani, në vazhdimësi kanë bërë shpifjet të ndryshme për kinë se cilësin e dobo të punëve të realizuara, është mëse indikative se këto akte vandale janë përositën nga anaj tyre, ndërsa janë kryen nga operatorët me të cilët ata kanë bërshkëpunuar në mandatin para prak në pushtetin lokal në Gosivar. Fotografit dhe video incizimet të bëra dje në ditet para prake dëshmojnë qartë se keqë bërësit vazhdimisht kanë qenë në gërkim të pikave të dopta të asfaltit, duke i goditur me makinat të rënda të cilat më pas do të zgjeroheshin dhe gjatë fushatës gjedhore do të paracitëshin si projekte të dështuara. Njoftojmë opinionin e gjërë se për realizimin e projekteve në të cilat janë duke u shkaktuar dëntime, kapin shifrën pre 100 mira eurosh dhe se Komuna e Gosivarit nuk do të lejoj që dikush të përdos parati qytetarëve, thanë sot autoritetet komunale.